njeriu sot e sheh jetën ndryshe, mirë po mas 30 viteve këtë ndryshe. Ndoshta gaboj dikon, më lëndon dikush, ose e lëndoj dikan, shembull ajo jetë për gjithmonë. Për këtë arsye. E ti je shumë i lëndueshëm, sidomos pi grave lëndohesh fort. Po, shikon, në Shqiptari tash përpara janë shkel nga burrat, e tash po shkelen nga, është shumë çudi. Bota sillet, njëherë kënejnë, herë anejna. Që ke jek me një policë në rrugë, më kallëzove diçka e ka taksirat veç gratë në alojnë. Nuk e di. Që ka hekën pi grave ti? Une e shoh, dënë me shënu dënim për kamionin e punës dhe kërkova, thash më falë, thash, unë jam burr, thash, nuk ke të drejtë me më dënu. Tha, jo, unë jam police, thash, po, ama je fejmë. Tha, po, si ka mundësi, thash, unë jam shqiptar, thash, ti e Gjermane, e tjerë, ma fali. Mirë, po, është shumë interesant, fejmënat ma kanë shërë, ka orë mas një ore prapë. Qajo e njëjta, police? Po. Amo i thash, shiko, thash, unë jam prapë qaj burë, edhe gjithmonë, thash, jemi një burë, thash, e kem një ftire, jemi gjithë sen pozitiv.